Thash dil në rrugë. Rrugë pra ishte aty. Jo, jo, si ishe, ishe mrena gardhit ti, nuk ishe në rrugë. Shajo është ke dera, për me plumb. Jo, në derë, ishe vetëm në derë aty me rojen mas shpine. Shpune kishe më rërë, ishte larg ere. Unë të thash dil në rrugë. Ore se e pra rrugë, se kjo rrugë është. Jo, jo, nuk është që aty rruga, se ke gardhin përpara. Po, ore, ore, zotëri. Shpesh, shpesh. Po ke me gardhin ti o kar, ai që të vjen në gjyq, vjen në gjyq aty direkt është shok. Ore, bane Kuranin be rreno, ti mos Po, jo, jo, Kuranin, ore, dal ta të dera unë, o të qifsha gruan. O, o të qifsha gruan. Nuk bëra be Kuranin, më thash, mbraps Kuranin dhe dal të dera, të dola të dera unë. Ore, thash, mbraps Kuranin dhe dal të dera, të dola të dera unë. Unë jam Klajt Kurti, me gjyt me plumb, me mra me angjar ti ropshi, me qitë në rrugë ati. Një sa vetë dhe thash dil në rrugë, nuk dole, o bësqirë. Kisha Ore, me marrë. Po, jam se kina u kanë fshim, motë këtë ore fshim, këtë tani për shtëpi, ore fshim. Çe bësqirë, Mirë bane, mirë që s'dole, se ka pas me të shi motra sot. Keni pas të hangër karin. Dil pra, ke bole. Dola unë aty. Dil në rrugë, në rrugë. Ja, aty e rruga, aty jam unë, burrët vinë jo, jo, gjynë të shtëpisë. Dil që e Burrët e vërtet gjynë të shtëpisë. Ma si ti muni tani dal të rruga me live hapur. Bo beti që është një tek dal unë tani. Tek e ke, rëp po ta zjerë unë i tash në rrugë, një tek. Ti për kokë fëmijëve. Për kokë fëmijëve, një tek ta zjerë unë ty tash në rrugë. A një tek, po ato tjerë aty mrapa? Ora, ata ma zjerë një tek. Po, një tek. Po, të shi, o të shifsha fisin, ai do më thonë... Një tek, pasha zoti, qite një tek. Një tek e ke, një. Oke, qite. Të bëshirë, ta bëna Qa fëmish ti ku ti ti fëmi, ti ti ka shajt familje fëmi që Shqipëria ku ka be fëmish ti ma rëpshim. Bëna be fëmi, thot. Ti rëpshim, pas keni tek. A bëshim si... Urba në WhatsApp, ato ta shoh një tek, futu në WhatsApp me ta. O, si ha për tua, o bëshirë. Dil në WhatsApp për ti, a ke burr, a ke burrni, dil në WhatsApp ma qit mu tek ata. Ka me zjarë në WhatsApp, me në zjarë të në për TikTok. Ato ne, ato rëpshimin. Nxirr barbanën ose ato që tek. E jam atë shifsha, rëp, ti s'ke bole ti. Nxirr barbanën, unë s'kam bole, po jora e di se rëpshima gjyrë me anxharë, jam me makinë, jam me makinë me qira. Jo, jo, s'ka pas me gjytë kush me anxharë, mos ki marak, se gjyrë me anxharë. Është me të pshurë desha, me ta shi motrën. Ti me më shurë, më, unë nuk jam ujësi, unë nuk jam, unë nuk jam fanesh qimi i Mirditës. Po dil, bëne provë. Unë jam kërës naje. Po s'kam pshurë tash unë ty në rrugë, ma shi... Po, ka njëri vete që më shurë mu në rrugë, ka njëri vete që më shurë mu. A je burrë me dalë në rrugë? Po se më vetë setër më ojë pra vërsi, nuk bima në setër ti Europë qima për TikTok. O, a je burrë, po të themi. Po pasha, zoti po që kush vetë, kush... Po e ka lind nëna dy kurve, gja mund gja, po e ka lind nëna dy. Shifsha jop si e myll aty më të shat, është është tre. Po e ka, jo. po e ka lind nëna dy kurve, me mshit mu, ora ti ti do me mshit gja mund gja, ti do me fitu audiencë dhe me mshit mu keq, o el parupi. Ja kam tregu shqiptarëve se kush jam unë, ja kam tregu se sa burr jam unë. Ora pshir, kjo audiencë është e jemja, kjo që ke ti këtu. A kupton? Po ta shifsha motrën ty dhe audiencës. Kam nevojë për audiencën. Ti po ta shifsha rob ty dhe audiencës. Ti dil në rrugë, po të them unë. Shifsha rob ty dhe audiencës. E të shifsha fisin, o bëshir, o tuc. Po do të kap. Ku je ti? Po do të kap, prapë se prapë. Nisë pak për lodër, a ke bole ti? Po s'kish marak. A ke bole ti, hajde ti. Mos tani, se do të kap. Kam pas me të shirë sonde, po nuk ke pi birra sonde, s'dole. Bravo, je i mençur. Ha, po 40 lekë sonde. Mirë, mirë. Ndarke, pi unë birra ndarke, hajde gjujtin lek të birrave ndarke, edhe ti pi unë dal unë. Jo, jo, se të eli, po të erdhi eli mo ty në live, s'di që më qofë, mo, mos kish merak. Nuk dhim mo. Kështë që ti e grushqim, që më qujt? Po s'ke bole ti. Ti je piçk, ti je piçk. A je grushqip ti? A e parozët ka shi gruna shteka? Shi grune të shi fisi. A ka shi gruna shteka? A po shi u rëp dërvisha ta, doli dërvisha të erdhim Shkodër. Ti je më për mene, apo si për mene emra, o kur. A të erdhi dërvisha o rëpqim, a të erdhi dërvisha ke, ke tuneli, edhe u futë mrena ti. Po, po, ashtu është, aha. A të erdhi dërvisha ke tuneli. Po, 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 po. Po të si gjujte pra. Ashtu është, e kisha frikë shumë. Mos dil okay. jashtë thot, se ke, prej se kam pru foto, jashtë, një sekond si kam kap me foto ato ne. Po dil më qifsha rob, dil. Prej se kam pru me foto, që se mi pru me foto, se ka kalu makinë e kap me, që merri video, prej. Prej pak të shoh. Qifsha fisin, po ke. Të të vetëm ke pru, pil motrën. Oh, 8 veta. Prej të rëpshim, një sekund. 8 veta. 8 veta shin Ti kush erdhi ki grushimi, ja erdhi ki grushimi, ti ja shifsha gru, shife këtë grushimi pak. Ja erdhi ki grushimi, ki u bë, ja mora më qafë dhe gruën këti. Kush është? Ti dhe ja shi gruën tani unë. Po kush është ai më rrotkaj, më zjerr njerëz. Ai si gjyti Luan, shife ai si gjyti Luanin. Ja, Se një vesh më të shifsha rob, që që bën kë fut njerëz kot. Ja, i doli edhe këtij gruaja. Për ti si rob kë më. Ja, i doli edhe këtij. Prej se të mi bin kreta mu tani, prit. Një si ja, kreta çuna. Unë thash se nxorë çunat aty më grup, se kjo ç'është. Ja, ja, prit pak. A mbyllën, pa e kojnë, s'del kjo bësë O çuna, kush e njek ma këtë rëpshim, ja shifsha rëp në pill, se tash e kisha aty jashtë me e pshur në gojë, po s'del, sa Kush e ndjek El Parupi, kush futet live me El Parupi, bën ja meme, ja shifsha fare fisin, kush futet live, kush don TikTok që futet live me El Parupin, unë do t'ja shi gruan, do t'ja nxjerr familjen publik. E kemi rrukarin. Kush futet live me El Parupin, unë do t'ja shi gruan, do t'ja nxjerr tën familjen TikTok. Ta keni marrë jamin për Klet Kurtit. Unë tani, unë tani, kush futet live me El Parupin, unë do t'ju shi gratë në pjesë, do t'ju shi motrat, do t'ja u nxjerr tën familjen TikTok. Po ja u premteke gjatë drejt ditës që të m'vrisni. Kush fulet, po kush futet live me El Parupin, po, unë do t'ju shi po, gratë. Kush futet live me El Parupin, unë do t'ju shi gratë. A do me më gju një fjalë ka se Banja me më çuna. Ore ika se Kush futet live me El Parupin, kush shkon, kush është ai që shko ka aplikacioni si gju, një gif. Ti ki tu nejt shtrim krevat, do t'ju shi gratë mu në pjellë. Po, po, po. Do të më vinë fotot e të gjithë dhe mua çuna, ju, si u kam ju hakrat, me me zbërthy çdo njëri që i gju gif të ki, me mi shu mu, tanë emrat, tanë familjet, qa rëpshima këto ti të gjëre, ki do morë fun, ki rëpshimi, po, po, do morë fun El Parupi. Aha. Kush gju lek për këtë, kush gju lek për këtë, do të shihet gruja. O rëpshim, veç një fjalë kam thash. Kush i gju lek El Parupit, kush shkon e futet live me El Parupit, me El Parupit, Çoje selam për Klajt Kurtit, do t'ju shi gratë një nga një, do t'ju shi gratë, do t'ju bëj shembull. E, ta, ta do t'ju shi gratë, kush futet në live me El Parupin, a kupton? Do t'ju fjala fundit El Parupit, fjala Parupit, fjala fundit El Parupit, të shifsha gruan. Hec tani rëpqim. Kush futet live me El Parupin, do t'ju shi gratë në pjellë. Mos u vi e preme në besë pastaj. Kush do që hap live-in dhe futet me El Parupin e shof në live me El Parupin, do t'ju shi gratë, do t'ju marr si familje. Mos u vi e preme në besë. Kaq po ju premtoj kaq gja. Dakord? Kaq. Mos din si i kalon të një, pash jam në makina rëpshimat. Ah! Okej. Okay. Në mërë